Kemi prej asoj date që ju e përmendët, kemi edhe kidnapimin e tre policëve. Një nga rastet shtesë që kanë ndodhur sepër. Në këtë rast është kërku shtensionim nga pola kosovare, në fakt janë arrestuar, janë kidnapuar tinzisht tre policë të vijës kufitare. Dhe sigurisht që kjo çështje do të shtrohet, ato është ushtruar, është diskutuar tutje. Mirë po, në këtë pikë, unë mendoj që kryeministri Kurti është shumë vigilent dhe është e po shumë mirë situatën. Para se tyja këtu e po që është postu edhe një video nga kryeministri Kurti. Mirë po, unë nuk mund të arrij me asë me po, përshkak që... U bëri thirrje që si pas ti do të këtë zgjedhje tre anëveri vetëm pasi të këtë sundim të ligjet në atë pjesë. Mirë po, ishte kjo kryefjala. Mirë po, për këtë pikë, duhet të jemi mbështetje se cili për kryeministrin i cili është në vazhdimësi aktiv në secilën çështje, mirë po sidomos të çështja e situatës ose dialogit është i gatshëm që të vazhdoj tutje dhe të ecet në formën më të mirë të mundshme. Për ju është në rrugën e drejtë? Për mu është në rrugën e drejtë dhe asnjëherë nuk ka qenë ma fort Kosova në atë kuptimi sidomos këto 3-4 vitet e fundit, deri sa ka pas lloj-lloj ide e lloj-lloj angazhime për marrëveshjen finale, mirë po ka arrit, pro kryeministri Kurti ka arritur që ta bëj pol si duhet Kosovën në gjitha këto diskutime që po bëhen me, ose dialog që po bëhet me Serbin. Po, sigurisht drejt... do t'i shohim hapa tutje, mirë po unë këtë rast edhe si deputet jam pështetje të plot të kryeministit Kurti për angazhimin e ti që të mbyllët pra të kjo sok e madhe e dialogut që sigurisht atëherë kur ka pas kundërshtime, kanë qenë të drejta, kanë qenë të drejta për shkak që ka qenë ko 10 ose 12 vite më herët, ka qenë ko e fillimit të ndaljes të disa rrugve, kanaleve që tash ekip pa tjetër të kalosha ne. Ekipos shpallën e pavarësis, ekipos vendimin e gjykatës ndërkombëtare, pas vendimit gjykatës ndërkombëtare, domthonë që ty te e pranu si shtet ndërkombëtarisht në farë forme kur e kam nxjerr vendimin, një konfirmim të pavarësisë, ne kemi filluar, e kemi diskutuar ato çështje që së shdoshmi diskutuar. Tash sigurisht je hin disa rrugë që se janë 10 vite pas, nuk është 10 muaj pas. Deri sa ka orë kjo gjendje deri tash në këtë formë, unë mendoj që jemi hapa duar. Jeni në rrugën e drejtë sipas jush, por a është rruga e duhur zotëri Ramadani? A do dalë Kosova fitimtare me këtë rrugë që qeveria e Kosovës po e ndjek? I dërguam kryetarët me përcjelljet policisë atje në disa pika policinë e Kosovës, por tash kfori në një farë mënyrë po e ruan veriun dhe pikërisht ato komuna e ata kryetarë që shkuan me policinë e Kosovës. Janë dërgu kryetarët në komunat, tri komunat e verët Kosovës, mirë pa aty ka pas zgjedhje. Aty ka pas zgjedhje, ku në fund...